Katër kompanit, administratorë të të cilve janë arrestuar dhe po akuzohen për abuzime me tenderat e ushqimit në Burgje, vazhdojnë të fitojnë tendera publik. ABC News ka kryer një vëzhgim në faqen zyrtare të Agjencisë së Prokurimeve Publike, ku ka konstatuar se katër kompanit, Vllaznia, MB Kurti, Dogel dhe Nelsa, administratorët e të cilve janë arrestuar dhe proceduar për abuzime me tenderat e burgjeve, vazhdojnë të përfitojnë tendera publik. Sipas kësaj faqeje, rezulton se kompania Vllaznia me administratorin Ylber Kalaja, që ndodhet arrest shtëpie për shkak të bashkëpunimit me drejtsinë, ka përfituar tender nga bashki të ndryshme në vend, që nga rregullimi i rrugëve, furnizimi me pajisje të tjera. E fundit ku kompania Vllaznia është pallur fituese është bashkia e Patozit për rikonstruktimin e një rruge ndërurbane me vlerë mbi 33 milion lekë të reja. Por nuk është vetëm kjo kompania që vazhdon të fitojë tendera publik. Vazhdon të konkurrojë edhe kompania MB Kurti me administrator të arrestuarin Shemsi Senani, siç është edhe kompania Dogel me të dyshuarin Elidian Laskaj. Këto kompani, pas arrestimit të administratorëve për abuzime në tendera, kanë ndryshuar administratorët dhe kompania vazhdon të përfitojë tendera publik. Ata, edhe pse akuzohen për tendera fiktiv me burgjet, ku arrestua zëvendës drejtori Ilias Lapi, vazhdojnë të pashqetësuar nga Agjencia e Prokurimeve Publike të konkurrojnë dhe të përfitojnë fonde publike. Ky skandal vazhdon të ndodh pa u shqetësuar nga Agjencia e Prokurimeve Publike, të cilat kanë të drejtë në mënyrë administrative të përjashtojnë nga drejta e konkurimit këto kompani. Kjo agjenci merr vendime çdo ditë për 10ra e qindra kompani për shkelje të ndryshme procedurale, shumë më të thjeshta se ato të këtyre katër kompanive, që janë proceduar penalisht për tendera fiktiv. Edhe gjatë muajit gusht, këto kompani kanë konkurruar thuajse në të gjithë tenderat e hapur nga bashki të ndryshme në vend, ndërsa pritet shpallja e fituesve ditët në vijim. Gjithashtu edhe prokuroria nuk ka marrë një iniciativë për të kërkuar nga gjykata pezullimin e aktivitetit të këtyre kompanive, pasi po hetohen për disa akuza penale për skandalin e tenderave në Burgje.